Kemi surprizë tjera. 10 kampionate kombëtare, 64 gola. Golashtuesja pa dyshim më e mirë e kampionaton dhe nga ajo duhet mësojnë dhe çunat futbollist. Megi Doçi. Mirëmbrëma. Faleminderit për këtë. E cila ka si edhe trofet, një plan të parë do doni tani nga Liri. Meg, çfarë do të thotë 64 gola me të vërtetë? 65 gola, në fakt. Do të hoqa unë ty. Do të fundit duke qujta. Kjo është jashtë analeve. Jo, në golin fundit, do të tani Glendi në e tregoj nëse është një nga golat që ka bërë ndeshje në Apollonin. Duke të ishtë ndeshja fundit ajo, po? Êshtë finale kupë dhe finale nuk logaritet me golat e kampionatit. Kështu që... Urime Meg dhe jemi të knakë. Falem dhe. Ja ku e kemi golin me gjithë gosit. Duhet e nga distanca. Kështu golin me rallin. Kështu golin me rallin, e? Ishte i ngjashëm si e gjujte me rallin, po kishte më, më pëlqeu kjo lajshje më të mirë. Edhe festimi jot pastaj. Unë mendoj se të flasish për këtë gol, besoj se analistët tu kanë mundësinë për më fol më tepër dhe mendoj se unë nuk mund komentoj golin tim, unë mund komentoj golat e shoqeve të mia, por jo për golin tim. Kështu që besoj se e lej mirëbesimin e këtyre për ta komentuar. Ke fat mall se kem krah një njerëz që me gola është marrë gjithë jetën dhe ai ditë komentoi atë. Si duket ky? Goli është special, po e kanë mësuar dy veta, edhe portierja, edhe Koço Koglima. Se me këtë gol. Jo, po të ndjej. Me dy.